ndjekur zotin Enkelida Libeaj. Kjo është e sigurt, jo aq shumë Macronit, se sa fitores së qytetarëve të Mallakastës për ta kthyer atë bashki në shërbim të të zotërve që janë mallakastriotët. Shumë faleminderit për këtë pjesëmarrjen tuaj dhe sigurisht e kuptoj që jemi në mes të një fushate zgjedhore, përveç se edhe në mes edhe të punëve që gjithë se cili ka në një kohë të trazuar. Me gjitha të, ajo se çfarë është e rëndësishme për gjithë ne është që sot, ajo se çfarë dëgjuam nga goja Groka Planit, në fakt është goja me të cilën se cili nga ta njerëz të cilët marrin për sipër që të përfaqësojnë pushtetin lokal, do duhet të flasin ndaj qytetarëve që i kanë votuar dhe që do t'i mbështesin. E pra, ajo që ndodhi pak më parë nuk ishte gjë tjetër, ishte vetëm një ndryshim i madh që mund ta sjellin vetëm demokratët e mund ta sjellin Agroka Plani. Mbas fitores që me sa duhet këtu është e vendosur në 14 maj, zakonisht kryetari i bashkisë del dhe flet për projektet të cilat do të bëjë. Në fakt Agroka Plani e bëri që sot. E pra, sepse qeverisja në Mallakastër, qeverisja demokratëve, qeverisja Agronit ka qenë pikërisht kjo. Dhënia e fjalës, dhënia e premtimit dhe mbajtja e saj, ashtu siç ndodhi nga 2015 në 2019. E pra ne kemi shembullin gjithë se si mund dhe duhet të qeveriset nga ana njerëzve të përgjegjshëm, nga ana njerëzve të cilët e djersisin votën e tyre, nga ana njerëzve të cilët kanë si synim kryesor jo aq shumë gjyrimet politike sesa interesin e qytetarëve të Mallakastës. Dhe ky është rasti që Agroni e ka treguar në të shkuar dhe jep garanci edhe për të ardhmen. Është e rëndësishme që sa herë që flitet në çështje politike, e para do duhet shifet nga vetja. Dhe unë këtë duhet bëj. Spari do duhet ju kërkoj gjithve juve një ndjes. Një ndjes që 4 vite më parë, në 2019, morëm një vendim i cili rezultoi të ishte i gabuar. Ne praktikisht në fakt zgjedhjet lokale të 2019-s në fakt rezultoi që ishte një vizë e gabuar. Ndjes për këtë veprim që bëm në atë kohë, jo thjesht e vetëm sepse pam atë se çfarë ishte konjunktura politike atë momenti, por ajo se çfarë ndodhi realisht ishte që në një farë mënyre i lam vetëm qytetarët e Mallakastës. Ndaj, është e udhës që sot, për aq sa më takon dhe nuk më takon pak në këtë pozicion që kam, të kërkoj ndjes për 4 vite që e lam Mallakastën dhe mallakastriotën të braktisur në dorën e pamëshirës që ndodhi qoftë regjimit e Tiranës, qoftë edhe përfaqësuesit të tyre. E mani mend në fakt dhe mbaj mend shumë mirë, tani isha duke e kujtova së bashku me Arianin, atë ditë që edhe pse kishin mbaruar zgjedhjet, ajo bashki u shpërthye, në dyer, teksa u futin ashtu kaçakshe, vjedhurazi. E në fakt, ashtu ndodhi në këto 4 vite. Në këto 4 vite, ajo bashki u përdor thjesht dhe vetëm si një mjet për ta mjel. Kurse si, për t'ju shërbyer qytetarëve, kurse si për t'i kthyer ato para të buxhetit, ato para të taksave të ktheheshin në shërbime. Jo, thjesht dhe vetëm u përdor si një mjet për t'u majmur sipas modelit të Tiranës atje. E pra 14 maj është momenti. Është momenti që ajo bashki t'i kthehet, jo Agroka Plani, t'i kthehet qytetarëve të Mallakastës dhe kjo mund të bëhet duke qenë të gjithë së bashku. Nuk po flas për të gjitha projektet që Agroni mi ka lënë këtu, është shumë mirë. Është shumë mirë që juve të gjithë botra vëllezër ti mbani mend. Ti mbani mend të gjitha ato projekte, ato premtime që ka plana i tha këtu. Sepse është pikërisht me këto premtime dhe me këto fjalë të mbajtur, duke filluar nga 15 maj, pas 2 javësh, nga 15 maj do të fillojë realizimi këtyre premtimeve, të vlerësoni. Vlerësoni Agronin, e vlerësoni Partinë Demokratike për mënyrën e re se si mund dhe duhet qeverisë shqiptare. Në fakt, këtë fjalë do t'i them, në fakt edhe për çështjen, pra të çështjen e madhe politike, kjo e vërtet zgjedhje lokale, e di fare mirë, mund flitet ashtu, siç Agroni foli, për projekte të cilat ka qenë realizuar në kohë kur ka qenë qeverisë 4 vitet nga 2015 e 2019, po sigurisht edhe për projekte që kur nuk u bën nga 2019 në 2023-in, sepse njerëzit do duhet ta dinë fare mirë për të bërë diferencën. Sigurisht duhet folur edhe për ato
projekte të reja, premtime, angazhime, zotime, nevoja, interesa që qytetarët e Ballakasës kanë nga 2023 e 4 vitet në vazhdim, por do duhet të jemi diçka tjetër. Pse ne jemi të besueshëm? Se Partia Demokratike është e besueshme kashi qytetarëve? Pse njerëzit në këto fjalë, në këto premtime dhe angazhime do duhet të besojnë? E do duhet jemi të hapur me njëri tjetrit. Çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike dhe këtu duhet jemi i qartë dhe i sinqertë për gjithë secilin. Ka ndodhur mes nesh një vit e gjysmë pikërisht një përplasje, një divergjencë mes nesh. Po, nuk e mohojmë këtë. Ka shkuar madje ka zbritur deri edhe në bazë. Në fakt, një parti politike teksa ka këto divergjencat mes tyre, është mirë që kur shkon para zgjedhjeve tua tregoj. Tua tregoj se çfarë ka ndodhur. Dhe ajo se çfarë ka ndodhur është kjo që duhet ju them. Ka ndodhur që midis interesit të qytetarëve, interesit demokratëve, interesit të shqiptarëve nga një ranë dhe një interesi personal që një politikan ka, ne zgjodhëm të parën. Në fakt politik kështu do të veprosh. Midis interesit personal dhe hallit personal, do zgjedhësh gjithmonë interesin e grupit, interesin e partisë, interesin e qytetarëve, këtë kemi bërë ne. Dhe kemi bërë duke qenë fisnik, ashtu siç na takon ne Ballakasiotë, në fakt, duke shtrirë dorën. Duke shtrirë dorën, duke thënë njerëzve po. Sot e keqja më e madhe është pikërisht Edi Rama dhe regjimi i tij. E për këtë arsye, do duhet gjithë bashku të bëhemi bashkë. Të bëhemi bashkë, të lëmë për një moment të gjitha ato grindjet e vogla, divergjencat e vogla, të lëmë baskurrizit, sepse është emergjente për shqiptarët, për Ballakasiotët, është emergjente që të përballemi me regjimin atje lart, po edhe këtu poshtë. I kemi bërë këtë duke shtrirë dorën, duke bërë thirrje vëllezërve tanë, duke i shtrirë dorën të thënë po, kush është më i miri që i del në zot në zgjedhjet lokale, ai duhet të përfaqësoj shqiptarët, ai duhet të përfaqësoj Ballakasiotët. E mbani mend thirrjen që Agron Kapani ka bërë këtu para jush, dhe jo vetëm këtu. Kush është më i miri le të dalin ballë dhe të marrin mbështetjen e Ballakasiotëve, sepse është emergjente pikërisht ajo që thash pak më parë. Ti dalim në ballë së keqes. Dhe keqja më e madhe quhet Edi Rama. Nga 2013 e mbani mend e këndej, fjala e vetme që ka pasur sa herë që ka ardhur Ballakasa ka qenë uzina, uzina. Do t'i ndodhe më afër njerëzve. Në fakt ku e keni sot uzinë, dini fare mirë, është asgjësuar. Është njëri i cili i ka harruar pikërisht lëngatën e madhe të atyre grevistëve, të cilët i la atje të dërgjeshin në mes të uzinës. E në fakt edhe përse sot ne jemi në opozitë, nuk i harroj ato fjalë që kanë thënë atje në 2021 kur ishim në zgjedhje. Po, detyrimi që shteti shqiptar, jo partitë politike, shteti shqiptar ja ka të gjithë punonjësve të uzinës, të cilët e kanë marrë me vendim gjyqësor, ne do t'i dalim për bazë dhe do ta marrim përsipër nesër kur të vinë në qeverisje. Dhe ky është detyrimi minimal që mund të bëjmë ne sot në opozitë. E pra pikërisht unë besoj që kjo është gjuha me të cilën mund duhet të flitet me qytetarët. T'ja njofësh detyrimin, t'ja njofësh vuajtjen, t'ja njofësh lëngatën e të vish ballë për ballë tyre dhe të thuash që po, është detyrim i shtetit që të shërbejë qytetarëve. Së dyti dhe çfarë është më e rëndësishme, unë besoj që është kjo gjëja tjetër. Se jemi besueshëm ne para shqiptarëve për një arsye të thjeshtë. Sepse kemi treguar që edhe brenda familjes tonë, atë që thash pak më parë, jemi të gatshëm të bëjmë sakrifica. Është sakrifica e madhe që ka ndodhur brenda nesh. Kurse si nuk e kemi dashur ne. Nuk kemi dashur ne as grindje, as përplasje. Jo, kemi dashur që të jemi të bashkë dhe kemi bërë këtë me fisnikri. Megjithatë sot është momenti që ajo se çfarë ka ndodhur brenda familjes sonë të lihet më janë, duke bërë thirrje siç ka bërë unë thirrje gjatë gjithë kësaj kohe, të gjithë demokratëve, ata të cilët njësoj si ne, njësoj si atyre njerëzve të cilët kanë qëndruar tek vlerat dhe tek logo dhe tek sigla e Partisë Demokratike, vuajnë po të njëjtin regjim, vuajnë shpopullimin, vuajnë çmimet e larta, ekonominë që është gjithmonë për tokë, pa punësinë, i vuajmë të gjithë. E për këtë arsye sot u flasim shqiptarëve, duke bërë thirrje jo vetëm demokratëve, u bëjmë thirrje edhe atyre njerëzve të cilët nuk janë të angazhuar në parti, u bë thirrje edhe atyre socialistëve. Po, sot është një moment historik. Është një moment historik i cili kërkon një angazhim patriotik nga të gjithë shqiptarët, ashtu siç Ballakasa e ka pasur zakon dhe ka treguar, siç do të tregoj edhe në 14 maj. Ndaj miq, kjo është ajo se çfarë gjithë ne do duhet të bëjmë.
për të rikyer edhe një herë. Jo bashkin ku videt, jo bashkin e nepotizmit, jo bashkin e cila përdoret për të shantazhuar biznesin, për të larguar njerëzit nga puna, jo bashkin ku projektet vendosen dhe i zapluri arresës, jo bashkin që përdoret për të punësuar militant, por për të punësuar vetëm njerëzit intelektual, profesionist, të rinj e këtij qyteti dhe të kësaj bashkie. Bashkia e cila i kthehet atyre që është dyert të hapura, jo bashkia e cila vitet napër, që shkatrohet dyert, jo bashkia e cila është shtëpia e madhe qytetarëve. Bashkia e cila do duhet të jap jetë edhe zë të gjitha projekteve që kanë nevojë mallakastriotët, pavarësisht ngjyrimeve politike. Bashkia e cila do të vazhdojë edhe një herë ato projekte të infrastrukturës, rrugët. Bashkia e cila do të ndërtojë shkollat. Bashkia e cila do të merret me rrugët dhe me ujin e pishëm. Bashkia e cila do të ndodhet afër fermerëve. Bashkia e cila do të ndodhet afër atyre bizneseve që janë të pamundur për të paguar taksa. Bashkia e cila do ta kthejë këtë vend edhe një herë si një pikë referencë për Mallakastën, pavarësisht historisë së vrazh të zymë që sot qeverisja e Tiranës i ka dhënë, e cila ka dashur ta shkatërrojë si pikë referencë të Mallakastër, këtë vend dhe këtë qytet. E pra, kjo është ajo se çfarë marrim përsipër, kjo është ajo me cilën ne dalim përpara qytetarëve, edhe në situatë atipike dhe anormale për ne, po pikërisht momente kaq rëndësishme, momente kaq jo normale, momente edhe të dhunës, edhe të përplasjes mes nesh, aty do duhet dalë shpirti, shpirti patriotik i qytetarëve të vendit, të cilët duhet i dalim ballë, e të marrim përsipër, e të vësh shpatullat këtij vendi ton. E pra, miq, sot ajo se shumë mora si sinjal, si smora edhe si ndjesi, është fakti që pavarësisht tyre 4 viteve ku ndjesa jonë, është ajo që do duhet gjithmonë, në 15 maj fillon edhe një herë, që jeta në bashkinë e Mallakastrës të filloj, që investimet filloj, që angazhimi i jetës për të rinj, sportit, artit të filloj edhe një herë, sepse nuk është gjë tjetër vetëse kthimi i qeverisjes së mallakastriotëve tek duart e mallakastriotëve. Më mirë se ata nuk di ta bëjnë sikush. Ndaj shumë faleminderit për gjithë këtë leksion të madh politik dhe shtetëror që keni dhënë këtij vendi dhe që do t'i jepni të ndarën, e për mua personalisht është shembulli që nesër do të qeveriset edhe gjithë Shqipëria. Nga Mallakastra do të fillojë një epokë e re të mënyrës se si mund bëhet politik dhe qeveriset, ndaj lutoj gjithë. Votoni Agron Gaparaj, votoni mikun tuaj, vllajin tuaj, djeriun tuaj, votoni Partinë Demokratike, votoni numrin 9, sepse është kjo mënyra se si mund të hapim një epokë të re për gjithë ne, për familjen tona, për komunitetin ton, për Shqipërinë ton e për të ardhmen ton. Shumë faleminderit, mbarësi dhe suksese. Do qëmë zotin Ali Beja, i shkojmë në publicitet.